40 ditë pas Pashkës, besimtarët e krishterë ortodoks kanë kremtuar analipsin që simbolizon ngjitjen e Zotit në qiell. Kjo ditë një ndryshe si festa e Ristozit dhe shërbesa e udhëhequr nga mitropoliti i Korçës, irsia e tij Zot Ioani, u mbajt te kisha e Ristozit në Mborje. Perëndia gjithmonë është në qiell. Po ne dimë që Krishti është Perëndi i vërtet dhe njeri i vërtet. Që do të thotë që ishte një trup njerëzor si që secili nga ne, e mori këtë trup dhe e rastaroi përsëri. Kjo është fitoria e Krishtit, që e ringriti përsëri njeriu. Dhe i thë vetëm e ringriti, po e mori me vete përjetësisht në qiell. Në mënyrë të mistershme, Krishti përfaqëson gjithë njerëzimin. Mishërimi i tij do thot mishërimi i natyrës njerëzore, e cila ishte e rënë, e Zoti e ngriti. Prandaj dhe ne gëzojmë. Në këtë ditë të gëzuar, ju uroj të gjithëve që Perëndia t'ju bekojë e t'ju japë jetën tuaj një gëzim. Besimtarët në këtë ditë urojnë njëri tjetrin për shëndetë mbarësi. Populli i Korçës, besimtarët ortodoks, janë mbledhur në një gëzim të madh në festën më të madhe që kemi ne ortodoksët dhe të krishterët në tërësi. Gjitjen e Zotit tonë në qiell. Gëzuar e mirë edhe shëndet. I lutemi Zotit të bëjë më të mirë më se çka bëra. Analipsi është një ndër festat më të rëndësishme në kalendarin ortodoks.